qezi, jam unë dhe ti ku qezi. Ne një zemër kemi so, o koron po të kapa dot. A, po. Mirë mbrëma, dashur miq, ky është Jeffrey. Doni, unë. Dhe ne jemi fake off. Fake off, fake off. Takojmi sot në këtë mbrëmje. Do të themi edhe urimi që dha ndje takojmë në një ditë tjetër me lajme më të mira. Po. Vetëm 8 raste të reja, Jeffrey, nuk është pak. Jo, mirë është. Ha? Po. Pra po ecim. Ajo. Do është ajo që ke thënë ti, si e ka ajo? Kurba. Kurba. Sepse po lexoja një gazet ose më saktë një portal të Kosovës, Telegraf. E. E thoshte Lakoria. E për do kënë loj virusi tjetër ata. Jo, jo, Lakoria pra për kurbën, virusi tjetër. O, për kurbën ata i thonë Lakoria. Tani, cila është shqiptare? Lakoria apo kurba? Ja të bëjmë një bashkime të nëzirë mesatare, po di unë kushë. Për shumë ata thonë barnatore. Shumë shqipë, barna, barnatore. Ne farmakos. Farmakio. Nejse, do më thënë kurba Jeffrey po ecën mirë, e di pse më pëlqen, sepse në një ditë kur kryeministri Baba Rama nxori garancinë sovrane. Ja. Sa vjeçare është kjo? 5 vjet sa fillojmë. Ose je kaush njëri, ose je një amerikan që ka ngelur në një skut këtë rrotull dhe je komplet i pa updateuar. Update. Çfarë thua unë? Apo më duat garanci dhe? Orë ti, unë po tem garanci sovrane. E, garanci, o, pa, 6 mujore, 1 vjeçare, 3. Rogat pa për 3 muaj. Pra, në total, paketa e zgjeruar, adreson nevojën për pak frymëmarrje në ekonominë familjare të 176.000 individëve. Dhe në total, 70 milion dollarë. Instrumenti i ri financiar për turizmin, industrinë fason dhe biznet e produse është një tjetër garanci sovrane për 150 milion dolarësh. Kjo do të vjen në dispozicion. Baba Rama, do më thonë me këtë bëri çudi. Po nuk e kuptoj pse këta të opozitës nuk i përgjigjen thirrjes së Baba Ramës. Është e 3-4 herë që i thotë ore, po e në morë të luftojmë bashkë, morë lini morë analizat me... Luli nuk i është përgjit? Luli, morë luli. Se hodhi dje, Baba Rama tha, i lëmë fjallet të opozitës, në jugë i martë mirë që në më shani, më bëni se këta e ka të mirë. Që më shani edhe ti e kesharë disa herë. Dakord, po edhe mirë, mami, gjë. Dakord. E kesharë, pranove me fjallë. Ata tonë, da i patë një natë më parë. Cilit të shikonim? A ju që do t'i zërvendin Trumpit. Joe Biden. A, i bukri. Nuk ja kujton fare do temrin. Po se di se dua këte unë dhe 16 vjetë të tjera. Presidenti si kësë më kërë. Dhe Baba Rama, në? Jo, jo. A Trumpin? Trumpin. Tani, një minut. Vajti dhe i tha dhe me dy fitura jo, të lutem. Jo, pse, qërë? Në qofë se në Amerikë do konkuron dhe Baba Rama dhe Trumpin, me këdo ishe ti? Normal. Ha? Me këtë tuaj ndo. Do me e kemi të dy. E kemi në mes, e? E kemi të dy. Ja, shikoj e se status ka hedhura i president yt. Trumpi. Limit. I also spoke just a few minutes ago with Vice President, former Vice President Biden, who called, and we had a really wonderful, warm conversation. It was a very nice conversation we talked about, and it was really good. It was really good. E kupton, shumë i kënaqur me një bisedë të ngrohtë që ka bërë me Joe Biden në Amerikë. Ore, jo, kuptove ti, më thonë. Ja, dëgjoje këtu Joe Bidenin shqiptar. Qari, tha? Dhe gjoj e vetë, lullin e bashës. Unë nuk do të përfshijem në asnjë debat politik dhe do të shmangë si që kam bërë gjithë këtë kohë çdo retorik me kryeministrin, të cilit i bëjë të njëjtën ftesë, të shmangë retorikën politike dhe në veçanti gjuhën e dyfisht ndaj opozitës, ku një ditë e sulmon, e anatemon dhe ditën tjetër adopton propozimet tona dhe të fokusohet tërësisht tek prioriteti kryesor i shqiptarëve sot, që është shëndeti, jeta e tyre, ekonomia e tyre, dhe në tërsi ekonomia e vendit. O, Jeffrey, ti si doktor profesor i këtyre marrëdhënieve politike, pse nuk ulet bashkë Baba Rama me Joe Biden, me Lul bashkë? Se, do më thonë, e kam fjallin që ka një zgjidhje ti, jep një ide? Unë e kam një ide në time, sepse këta në fakt duni edhe mund të bashkëpunojnë shumë mirë. Po, pra, i bëjmë thirrje Baba Ramës edhe
kryetarit të opozitës Joe Biden, Lulbashës. Dëgjoni që thotë profesor Jeffrey. Uloni, të mbaroj kjo situatë. Uloni dhe pastaj ngriuni, apo jo? Kështë si eshtë, laj duart, mos laj duart. Pra, se tërshis duhet të rinë ullur tërkon. Pra, uloni dhe qohuni. Dhe pastaj qohuni, dhe kur të kaloj kjo gjendje që ka mbërthyer vendin ton të dashur miq, atere ja undajmë ne, kush e ka dhe në mendimin më të mirë, ti, apo a ju? Beune njërë bashkë, ta shena, beune njërë bashkë, se s'ka lezës. U a the ti këtë dhe atyre... E po posu s'kuqën dhe këtë, posu s'kuqën dhe këtë radhë, goni, që ja u thot një njeri me... Tani për levizien, qa sugjerimi ke? Për levizien, se njerëzit pa mërësirë hake mendojë si kur abuzojnë, apo le më mirë kush të pjoti për levizien të dëgjojnë vetë Baba Ramën, është e lejuar vajtja në qytetet e punës, si punojnë të biznesëve në fashën e parë orare 05:08 dhe kemi nga puna në orën 16:00 me 17:30. Pra i thot Baba Rama këto i merren dhe nga ajo e ministrisë shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale dhe edhe ky si status. Po. Tani duke nxituar për të shkuar në punë, çfarë bën njeriu i shkret? Shikoje, unë mes bllokut, unë në mes të bllokut. Po. Ai ka vetë për djathtë, po ka bërë dhe xham. Ka bler dhe gjam, po e ka bërë, kështë për ta bërë mozaike, ka bërë cop-cop. Ka dashur të paradhë, paradhë, majoradhë. Ruaj orë distancën, ruaj distancën, ore. Baj distancën. Baj distancën, si putesh direkte... Plot janë dyqanet, që nëzitë. Plot janë plot për djatë. Përse... Po i kja për në shtëpi dje, pas emisionit, kur dhe gjodha një zënga mrapa. Zotri, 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 po shkon zotri ka kaluar ora, zotri ka kaluar ora, zotri se ne jemi pasë, u këtëva urdro, ku shikoj ishte droni. Fliste vete? Droni. Ja. Gone, gone, gone. Shkemi, gone, gone, urdroj, ik në shpi, ik në shpi, po prit një sekundet, ik më na qa bythen, ik më na qa bythen. Të tha ty? Së të pyëti me saj e në orë, me saj e në orë, apë. Në kem isha? Unë në kem isha. Në kem isha. Shikoj dronin tonë, shikoj. Ju lutemi të respektoni rregullat e sigurisë në situatën e COVID-19. Respektoni distancën fizike në njëri tjetrin dhe mashkësisë jo më pak se 2 metra. Respektoni rregullat për marrjen e shërbimeve. Të nderuar gjyqtarë. Ju lutemi të respektoni rregullat e sigurisë. E makina e bashkisë. O Gjefri, po në qofë se kalon droni dhe shikon një nga këta që vetë aty poshtë lanës. I fletë droni, o ti ku shkon, qa po bën? Po, po, bile ja dërgon dhe gjobën, ja e dhënësi. Po, nuk do vi një moment për shumë i fele që dronit të kuptoj që për shumë tike temperaturë dhe vitë masit temperaturë. Do bedë dhe ajo, po e bëjnë, po e bëjnë. Ku po e bëjnë? Ja shtetit. Në Francë, e di mirë? Po si ose di ta. Ketë ma tërgosh në një gjë? Qarë thua, më vërë? Po në tërgohë, qa është kjo që ka sjellë Jeffrey? L'épidémie de coronavirus en faisant appel à des drones. À l'aide d'un mégaphone placé sur l'engin volant, un officier de police interpelle en tout lieu les personnes à risque. Attention, prise de température, baissez le pantalon. Le drone peut ensuite détecter la chaleur corporelle de chaque individu grâce à un thermomètre embarqué. Seul bémol, cette méthode ultra moderne a en fait contaminé. 38,8 e kishte o Gjefri. Ouais, po nga ka dalë. I ka ngrenë fazuret pa uftorë. O që më ka vajtur të asha njërë të koronavirus nga motra. Le, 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 mere me të mirë. Po në zemë. Pa, mere me të mirë. Sepse i kërkuan edhe në Vlorë, i kërkuan që të shanin koronavirusin në orën 7 darkës. Edhe u trojgjën atë. Jo, dhe i kërkuan kryeministrit. Dhe tha, shajnë, unë nuk vi do të aty, po dhe unë dojmë në korin tuaj të ashajmë, sepse është diçka shpirtërore që duhet që të shkarkohesh. Bravo. Edhe me emocionalisht, sa i stresi akumuluar edhe, kur shan nga motra, si kur kupton apo jo. Tani problemi gjithë varet qa motra ka korona. Do të bashkojmë dhe ne me zërin e Vlonjatëve? Jo, dërguam sonin në Vlonjë. Dërguam sonin. Edhe i pyet i Vlonjatët, qëfar bëhet e shat nga motra apo jo? Ja. Këtu jemi në Vlorë, si shikoni ka qarkullim, është shumë mirë, është qetësi, dhe jemi të tregu i Orizit. Si kalon? Shumë përgjigje bukur. A, Goni, do të hash me Jeffrey dhe Gjelin? Ta sillim, ore, mos ka koronavirus Gjelin apo jo? Ta sillim, arrit ku qënë një karaburun që të...
A i keni kërkuar kryeministrit ju që të shanit koronavirusin nga balkoni? Unë po shajm të gjithë, po të na paguajnë. Ose a e kuptova? Kjo është. Po mirë, më ja ku e ke agron llaken. Drejtori agron llaket, ja, jo, ne, jo, ke këtu te kamera përballë. Ça ti them agronit, agroni i di, i shikon të gjitha ça po bëhet. Pse do t'ja shuna agronit? Agroni i di vet. E ta shua. Një muaj e 10 ditë pa dalë në punë dhe asnjë ndim, asnjë gjë. Si po e përballon koronavirusin? Si pasha, si do zoti. Si do zoti, deri tani e mirë rahat. Ke dalë, ke dalë te balkoni e ke shar? Jo, jo, s'ka shanse. Ashtu, ha? S'ka pse të shoj, se kam në kulturë. Pa to janë gjëra që ne si jeshim ndonjëherë nga vetja jonë, sot ta tregojmë veten si jemi. Ne vlonjat mendojmë se jemi gangstera. Për gjëra pa logjik, ignorancë do me të. Kjo historia që tha kryeministri në media që vlonjatët kanë kërkuar që të shajnë koronavirusin nga balkoni. Ne jemi të gjithë dakord me mendimin e kryeministrit. Pse do të thuash ti? Pse? Ne të gjithë sot do ishim të vdekur, apo jo? Si gjithë, siç kanë vdekur gjithë të tjerët. Kurse unë sot jam gjallë. Në praninë tënde që po më shkon që unë jam gjallë. Dhe fjala e kryeministrit është bazë për popullin e Vlorës, për këdo, po për popullin e Vlorës është bazë. Bravo. E keni kërkuar kryeministrit ju që të shani koronavirusin? Po shoh njerëj valla. Era parë që po dal. Po e keni shar, koronavirusin apo? Ku ka koronavirus në Shqipëri? Ka fare thu? Fare, absolutisht janë portën. S'ka fare. Më thua një rast, më thua një fakt. E shajte ti, Për të shajte, shajte më. Për anda ja... Po ta kishe para, ja futëm në shpull? Ja futa me dru. Gjovë se koronavirusit do t'ju vinte në form fizike. Qarë ndeshje do bëje me të? Mundje, boks apo karate? Qa fati ti ishte? Në zoti nuk ka emi dot. Po pyta ta që janë e Vlorë, në me bo jam fshatar. Je fshatar? Ati ku jeton ti, ka probleme? Ska njeri vetëm u kam gëllur, si rotë. Po pse e mërtoni veten? Tu kemi arritur. Sa ti e dira më gjallë. Jam në hall vllai, jam në hall. Lëmë në hall. Se çalli ke? Tu më ka zënë urinë kut vete. Kut vete s'ka banjë tash se ka mbyllur edhe ky lokal këtu dhe s'kemi më. Po futën bidonën. Ta fos në bidon? Të smadë. Ne na nik tash. Do të ndo madh. Almjale. Almjale. E po ju s'kish vajtur mendja. Jo, jo, për. Sa mbyll këto lokalet edhe ata vinin aty thotë, "Më jepni shishe uji, mbaroni dhe pu." Jo, më ndron një shurë me dy domate. Derisa ti bëj për sallatë edhe aty. Dhe të vim të falenderimi atyre që më mësojnë në Fake Off. Një falënderim për kompaninë Piraqi U6, lider në fushën e konstruksioneve metalike, e cila ofron shërbime që lidhen me produkte çeliku. Faleminderit. Dhe Trepeçina. Uj i bujimit të mirë. Shkëputemi për pak momente dhe rikthehemi sërish. Bravo Vlora. Kuç ke zi, kuç ke zi, jam punë e ti, kuç ke zi. Me një zemër kemi sot. O flamuri më i bukur në bërë. Shiko, Gjefri, se tha jo marrë shkak ajo zonja që tha. Më shikon mua, tha, unë do isha e vdekur, tha, si gjithë të tjerët. U, si. Do më thënë, sepse është Baba Rama, kupton edhe unë jam sot gjallë që zbatojmë sepse. Do më thënë, i bjeta mama ajo si të ka i filmi. Po ti në vërë në ruana Gjermania, zali për e baba. Që të bëjë këto diferencë? Ta shi, vetëm Vlorën do ruaj aju, ne të tjerët si jemi njerë. Jo, ma, për gjithë Shqiprinë. Se a i tha, më shani bënë që adoni, po nuk mund të lë të bëhet një pirkë me kufoma. Po të ndryshimet në kodin penal. I cënon liritet drejtat e njeriut, i cënon apo nuk i cënon? Në fakt, edhe i cënon dhe fakt. Edhe i cënon, po, një vajzë foli shumë bukur. Por faktikisht nuk i cënon. Po, në fakt nuk i cënon, po ajo foli shumë bukur. Që tha që i cënon. Ajo tha që i cënon. Po e për në qa televizioni? Në ky i ligjeve, që është ky, i ke shumë, i tha jo. Ta shi dhe ky e shpenduar natën. Ullësiu. E tha, ullini qikë se ki. Falë, pse ky është penduar, po... U pendua, y dhe ja tha këti që... Kujta tha? U pendua, e, i kemi shumë. Dhe ja tha këti. E i kemi shumë dhe këti ja tha mirë. Po këti. Do bëjmë kështu. A ti ditë vlas çapo jo. Ti thua i tha këti, si këti? Pse poshtë ndodhet të... Në rëntejnë të meret vesh, jo dhe mos... Për dy ditë nuk përdo të... Kema nuk ja, përdo, ja, ja, të gjoj presidentin e Republikës. Erdi e ja. Ja statusin e presidentin e Republikës. E dzoj.
është me rëndësi që çdo mas kufizuese dhe ligjëri të jetë në përputhje vetëm me kushtetutën dhe me interesin e përgjithshëm publik dhe kombëtar, sepse erdhi edhe një sugjerim nga Këshilli i Evropës. Mos të shkelen lirit dhe drejtat e njeriut. A dhe i pari që ka dalë si zë i brëndshëm, por kundër, është ish ministri i brëndshëm Fatmir Xhafa. Ka qenë i ligjeve, po. Edhe ka të drejtë. Xhafa i del hapur kundër socialistëve të panevojshme e të shkruar keqi. Duhej konsultim me ekspertët. A, pra? Tani, e di unë gjadok, qa do kjo Xhafaj. Dëgjoj. Është mirë kjo komunikimi online? Ka si kjo, ka si kjo komunikimi. Online gjdo gjë? Po si, po ke kote regulohesh. Shikon njerëve, bërnë ca prova para. Po. Ma ti një grua që lindi, do me presupozohet që online? Kemi kaluar 9 muaj të karantinës. Po. Edhe më bështë e formularin ajo, po. Mamia. Më falni, thot, atësin, mund të ma jepni si ishtë, si atësin. Me ka e keni, tha, se di, tha, se ishme mask. E kupton qko do vi, ma. nuk jam bërë mund të vityrë. Qa ma jam e, ta ishme mask, thash. Shko në gjithë civile online. Martes online, divorce online, gjyq online. Po ishte bërë një gjyq online. Jore. Online. 472 dokumenta nuk do të merre në përsportele, e qytetarët nuk kanë pse të mbajnë rat, pasi ato gjenden tashmë online. 23 licenca nga 6 janari ofrohen online për të gjithë qytetarët. Parlamenti do të funojë online gjatë kohës që Shqipëria po përballet me koronavirusin. Administrata e kuvendit po përgatit infrastrukturën e nevojshme. Spari lidhur me kanalin e urgjencës që kemi hapur online për të gjitha llojet e ankesave që nuk lidhen me 127-ën, por të mos të angarkuar 127-ën, por dhe për të adresuar shumë lloj problemesh. 40.000 studentë tashmë kanë kaluar në mësim online. Janë mbi 1.000 lëndë që kanë kaluar në mësim online. Për 3 orë me radhë, Këshilli i Sigurisë Kombëtare diskutoi situatën e krijuar si pasojë koronavirusit. Për herë të parë mbledhja e këtij këshilli u zhvillua online për të garantuar sigurinë e pjesëmarrësve. Tashmë dhe mjekët punojnë online. Shëndetje në vërsie. Mirë jemi në mirë, po ju si jemi, mirë, se ne kemi mera për ju të rinjë, se neve... Faleminderit, si e bërë me antibiotikun që morëm? Ishte gjykata e posaçme, gjykata e punë krimi profesionin që i kërkoj drejtërisë të Bugjës të kryre mundësin e pajisjeve teknike për të bërë videokonferencë apo një orë ndryshe si gjyqet online. Fantastike, çfarë gjetje. Kjo situata që jemi, Gjefri, ka krijuar një lloj krize se ti nuk të ka shkuar mendja, unë jam shumë i sigurt. Çfarë kriza, më? Sepse ka shumë njerëz që janë pa punë dhe kërkojnë që të konfirmohen financiarisht, tu jepet një ndihmë financiare. Po. Do më falësh. Se lezova diçka për në Britani, që ishin mbledhur këto prostitutat dhe kërkonin që qeveria t'i rimbursonte. Po, se pa punë, ha? Si? Se ishin pa punë, kanë mbledhur. Po, sepse shumica klientëve tanë ta, janë burra, janë të martuar, dhe tani ata janë të bllokuar, janë të izoluar në shpinë, ngelen pa punë. Normal, ju ta kërkonë. Biles njëra atje tha që, unë tha, do më nëshë kjo e seksit online, do më në që këtonë, por edhe u hidhërova shumë dhe mori një burë, tha, edhe nga mënyra se si fliste, tha fliste si fshehur, do më në ishte në shpi, po ishte edhe ma tjetër. Këtonë edhe kjo nuk më dha të mundësi që unë të jepesha e gjitha. Gjitha, ja pas në thënë me përshpërim. Shikoj, ja dhe këke. Prostitutat në Britani i kërkojnë ndim financiare qeveris. Burët e martuar kanë ngecu në shtëpi, kanë rënë klientët. Po, jo, në regull, se për Britani po flasim, po... Tu? Si këtu? Tu? I thot oja një minutë, sot i jam valjume dhe dola. E gjesh të ngu, në? Ue. Se s'pole me përbaramu në telefon? Dhe qarë? Është një kënaqësi më vetë orë ose unë gjoti. E ma të do më thoshtë e i fund. Ose po më ngrejë në ervin këtë fare. Të fundi do më linte prapë më. Orë ti një sekundë më buri dhe. Mirë, vazhdo. Nuk ndjej një kënaqësi ti që thjesht komunikon me baba Ramën. Akord, më stash, po stash për këtë. Pa i vetë, nuk ndjej kënaqësi se ti mendon që lezona mesaje, qa telefonata që edhe e shajnë, pëse mendon që a i busqesh, se më përqen shumë. Pronto, Edi jam, Edi Rama. Pronto, si jemi italian. O, përshëndetje të natë mira, të ditë varsën. Ke lënë një shënim të tek platforma bashkëqeverisjes, dua të denoncoj. Qëfar du të denoncosh? Përsa i përket një vëzhet pensionista, në falëndëroj bashkin, se dhe i tash në ka sill,
ka 2 pako kafe, ka 4 paketa duhan, e kile shisher, edhe ka gjys kile aki me e kaluve në plesht. Ka do më shumë, që probleme ke? Edhe përse i përket qeverisë i falemderes për shtimin e pensionit që ne ka bo. Falemderit. Se bashkja ka lduj telat, si thomë na Siveriu, si telat e Shakis, si ne ka shtu 2%. Përse i përket asaj si do me ne mojt një zëllim një vit, atër da s'kena nevoj ma për virus në hiqë. Se ne merë, qështu ne pa dalja shtiqë. Po le mund dalësh në palatin palatë, se që problemi ka? Po ke kohë në dispozicion të dalësh edhe ta bësh këtë punë, pëse? Kusht të pekonë? Lavdrim Edi jam, Edi Ramat, përshëndes. Ke lënë një shënim të platforma e bashkëqeverisjes për arsye ekonomike, që problemi ke, si mund ndihmojmë ne? Edhe që kam qatë pension, 2000 lek, ashtu pension, unë të minjat unë ja tërzejt i mëri parlamenti me gjugimin që bo i maj letra banje, nuk i du. Shumë keq që nuk ndihmojmë dot për këtë dhe të përshëndes, t'jeni mirë, të fale vajzës. Mi mbroma, Edja, ke një shqetësim këtu, ke lënë një shënim të platformë? Edhe ndihmat, edhe pagat, i kanë marrë atë sportit, ato që i kanë njerës dhe për zhvira dhe për institucionin dhe për andaj, në deputet po këtë lërë. A ti ke halë ta marrësh për vete, pse kanë marrë tjere dhe ke fjallën? U shkëm po që i ka arë nejma, s'ka pyshë kush për atë burë fare. Do interesohemi edhe do të bëjmë qatë mundemi. Por ama, u shkëm edhe njërës tje që s'ka arë nejma, s'ka pyshë kërplak, pas kërtarjes, kërkush më bëhë dhe shdreshja si biri. Ajde, të keshit, të ketit në gjatë grua e njerë, ta marrë të adish, se pa grua në disi bëhështë tja bëja. Kaloni mirë dhe mos luj nga shpia kotë, lutëm. Po... Për sponsorët që mendimi i ka ky? Cino? Për sponsorët, për ata që mbështesin Fake Off. Ha? Mbështetin i dhe ta falenderoj vetë më mirë? Jo, jo. Një falenderim për kompaninë Pirati U6, lider në fushën e konstruksioneve metalike, e cila ofron shërbime që lidhen me produkte Çeliku. Faleminderit. Dhe... Le ta them, e kamera gvetë. Trebeshina, uji i burimit të mirë. Takojmë mbas pak. Mire bëra. Shkëllqyre. Bravo, për dhe. A të një për pak. Ku që zi, ku që zi, jam unë dhe ti, ku që zi, ne një zemër kemi sot. O, Gjefri, Gjefri. Fol. Se realisht, thotë Babarama, duhet përgatitemi edhe të hapemi avash avash. Si da hapemi? Da hapemi, do më thamë, fillojnë punët të hapemi. Ose për treme të hapemi. A thamë që ajo kurba... E, do... Po shtrijet. Po shtrijet, po shtrijet. Dhe që të themi që ne kemi pasur aramet kurbe në Shqipëri. E, ta shi do hapemi. E, do hapemi. Në gjotë, ta shi se ma kujtove mërte të hapurën të... Në kone gjagjit, vede nga këta të mbëdhejnë, të këshu të bende një mbledhje. Kemi arritur, tha, pikën më të bukur, tha, të jetës sonë socialiste. Bile, tha, jemi në fazën ku një kembe kemi në socializm a, dhe tjetër po edhim në komunizm. A, e kuptova. E i tha njeri, sa le, sa këtë do në lini këshu të shkyër bythësh. Si do hapemi ne, pra ne jemi mirë. Një këmbë kemi tek. Edhe ta shi do. Hapja një këmbë të mbyllja. Ha? O po tregoj sa të jo, është momenti kur kompanitë, bizneset fillojnë të glojnë ofertat. Normal. Se do bëret, na do vesh në vjen ti, me çfarë do shkosh? Jo, normal. Ja, nuk do, oferta e pa. Rezervo tani, fluturo me ne. Çfarë shikon ti? Avioni. Mund do ikin që paro për vete. Në që paro? Në që paro. A, je i sigur. Që paro. Më përqenë shumë. Shko qa plajji. Që janë më të... Fiq. E? Fiq deti. Fiq deti. Sa bukura, sa... O, dhe ku do mbytemi të zezë të burat. Janë të vetmit që më vjenë keq në këtë ko, përfshi dhe veten, se ti e tjetër gjë. E, normal. Kryeministri, si do në punë? Gruaja si do në shpi. Gruaja si do në shpi. Policia si do në rrugë. Policia si do në rrugë.
Ku të mbytën, të shkoj të lexoj, lexoj, se është e bukur. Lexova. E lexove? Lexova. Shikoje. Burrat po kalojnë fazën më të vështirë në histori. Qeveria nuk i don punë, gruaja nuk i don shtëpi, policia nuk i don rrugë. A burrat e shkret s'ka ku të vënë thua. Nuk i don njerëj. Prandaj thotë granë në hije lozin ku vendojnë, pika që sobie se nga burrat. Nga burrat pa. Ishte gjithçka e përgatitur për sot të dashur miq. Duke patur fjalin e ëmbël edhe zemrën e mirë, unë e Jeffrey sërish urojmë që nesër të ketë sa më pak numër më të vogël se sa teta. Deri tek kurba të jetë kurbë, do më thënë kështu, e shtrirë. Lakorja e kurbës të jetë zero. Natën e mirë nga unë dhe Jeffrey. Miru pafshim.